Lajme ndër të tjera do të ndiqni. Një artikull skandaloz është shkruar nga britanikja The Independent për Gjirokastrën. Autorja u kërkon turistëve të mos shkelin në qytetin e Gurtë. Sezoni turistik në Shqipëri në zonat bregdetare mund të quhet një sezon tragjik, pasi deri tani ka 11 të mbytur. Në degët e mësuesis do të pranohen vetëm maturantët me mesatari 7.5 e lartë dhe kjo është mesatarja minimale që kërkohet për të qenë pjesë e garës. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. Një artikull skandaloz është shkruar nga britanikja The Independent për Gjirokastrën. Autorja u kërkon turistëve të mos shkelin në qytetin e Gurtë. Një shkrim skandaloz ka publikuar pak ditë më parë prestigjozja britanike The Independent, duke u bërë thirrje turistëve që të mos vizitojnë qytetin e Gurtë. Mos shkoni në Gjirokastër, kështu e ka nisur artikullin gazeta britanike. Ndër të tjera ajo shkruan: "Gjithsesi, kur më parë nuk keni dëgjuar për të, dhe për më tepër kush do të donte të hiqte dorë nga ato pak javë të shupritura të pushimit vjetor për t'i çuar dëm në një qytet malor në Shqipëri. Së pari është e pamundur të mbërish në destinacion, e vetmja linjë fluturimi britanike non-stop drejt Shqipërisë të të çon në Tiranë, prej nga ku Gjirokastra është më e pakta 4 orë larg nëse përdor automjetin dhe në rastin më të keq, nëse përdorni sistemin e transportit publik të pisët dhe të pasigurt. Rrugëtimi juaj mund të zgjas deri në 12 orë për të mos shtuar dhe ndërlikimin e rrugëve zor të kalueshme. Natyrisht, nëse do të shikoni se ku pozicionohet Gjirokastra, një pëllëm prapa qytetit bregdetar të Sarandës, në bregun jugor të Shqipërisë, atëherë mund të kuptoni që është pranë Korfuzit, nga ku mund të shihni dhe ishujt e Greqisë. Dhe mandej mund të zbuloni se në fakt ka një tragedë të lirë që mund të merrni nga Korfuzi në Sarandë, që niset 3 herë në ditë dhe mund t'ju çojë në vend synim vetëm për 30 minuta. Por kjo tingëllon shumë e potershme dhe rëmujshme për një palë pushime. Përfundimisht, mos shkoni në Gjirokastër. Askush nuk flet anglisht si fillim, shkruan The Independent. Megjithëse do të duhet të kaloni disa orë të ulur në plazh me një vakt 10 herë më të lirë se ai që keni konsumuar në Korfuza të mëngjes, ose duke ngrënë përbi të njëjtit det jon, kristal të pastër, para se mund të zbuloni se si të mbërini në destinacionin tuaj të ardhshëm. Dhe pastaj do të duhet të bësh plot ecejake përgjatë rrugës derisa të gjesh një minibus, shoferi i të cilit pajtohet me ju ad hoc për çmimin dhe destinacionin. Në vend të autobusit të bollshëm ose të National Express që paraqitet në një ekran digjital, aty nuk ka bileta elektronike ose bileta çfarë do të disponueshme. Ju duhet të bini në një ujdi për çmimin e udhëtimit, që nuk është standard, para se të ngjesheni pranë ndonjë familje lokale, derisa minibusi të lërë Sarandën dhe disa prej peizazheve më të pabesueshme që ju kanë zënë syt. Dhe kush e dëshiron këtë? Gjirokastra sipas gazetës britanike është një mangth. Ju ecni nëpër male dhe lugina duke vretur çdo disa kilometra një nga 173.000 bunkerët, ndërtimin e të cilave urdhëroi diktatori Enver Hoxha në rast lufte gjatë viteve 70 dhe 80. Pastaj automjeti merr drejt fundit të Kodrës së Madhe, që shpihet deri në qytetin malor. Ju do të shkelni qytetin e vjetër, i cili teknikisht është një vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s, me rrugë me kallëdrëm dhe arkitekturë otomane të mirëmbajtur, por që të vret pas shpine. Ndërsa zgjidhni fruta të freskëta nga pemët e fiku që mbizotrojnë në kopshet e harlisura dhe shijoni një darkë prej 5 eurosh në kariket e vendosura në pragjet përgjatë rrugëve dredha. Padyshim që do të mendoni, pse gjithçka është atë pjetë këtu? Sigurisht hotelet janë të lira dhe të bukura dhe ofrojnë në menu mëngjese të shumëfisht që i bën për ju gjyshja e dikujt, por aty nuk ka asnjë etiketë për të shpjeguar varietetet e ëmbëlsirave, produktet shtëpiake apo erëzat e zonës. Në rregull, ka një kushtjell të ruajtur mirë në maj, sapo të kesh ecur nëpër tunele gurit të pafundme, do të asni një avion të rrëzuar gjatë luftës së dytë botërore, dhe askujt nuk i bëhet vonë nëse nga kureshtja depërtoni në brendësi të tij. Argjenti ndezur i dielli ngjyros një copë bari, bishti i aeroplanit me yllin e famshëm të zi shtrihet në disa shkure, por nëse ngrini kokën do të përballeni me pamjen e qytetit të vjetër të Gjirokastrës, ngritjet e larta në fund të Kodrës kryesore, luginën e rrallë dhe malet përtej. Megjithatë bën shumë vap po të ekspozohesh në majtë të Kodrës dhe gjezdisja rreth një avioni luftarak të SBA-s
mund të faturohet me cënimin e sigurisë tuaj. Llogarisni këtu që nuk keni askënd përreth. Në Gjirokastër ka pak gjasa të ketë jetë nate. Vendi ku përfundojnë mbrëmjeve shumica e turistëve dhe vendasve është veranda e bashkëngjitur në Hotel Kodra, që gjarpëron nëpërmjet qytetit të vjetër dhe ofron një pamje perfekte të perëndimit të diellit përgjatë maleve. Një pamë frymarrëse, por aty nuk gjendet asnjë barist. Nëse ktheheni në hotelin tuaj nëpërmjet gjelbërimit dhe rrugëve të gurit, duke humbur rrugën her pas here, sepse çatia një ndërtesë e papritmas bëhet shteg, ku ktheheni në qoshe, ndjeni fatlum që do t'ja mbathni të nesërmen. Imagjinoni sa do të habiteni kur një nga anëtarët e stafit shërbyes në hotelin tuaj ofron t'ju shoqëror për 1 orë e gjysmë në destinacionin tuaj të ardhshëm, vetëm për fakt se jeni një mysafir dhe sepse në të vërtetë është rruga që i duhet të përshkojë drejt supermarketit, jep ose merr 45 minuta. Ai ju jep fjalën t'ju ndaloj në syrin e kaltër, për kufizimi një pranvere natyrore të fshehur në një pyll me pemlisi, ku ujërat janë të shëndritshëm, sa nuk duken të vërtet. Druaj të keni parë ndonjë fenomen më të çuditshëm dhe më të bukur natyror, por uji është brisk i ftohtë dhe askush nuk e ka të qartë burimin e syrit dhe vetbëritjen e ujrave. Ndaj kush do të dëshironte të kishte të bënte me atë lloj pasigurie, do të bënit më mirë po të qëndronin në shtëpi, shkrua në fund gazeta britanike The Independent. Sezoni turistik në Shqipëri në zonat bregdetare mund të quhet një sezon tragjik, pasi deri tani ka 11 të mbytur. Prej 12 majit deri në 9 korrik në ujërat e brigjeve shqiptare kanë humbur jetën 11 persona. Një bilans i lartë i jetësh të humbura gjatë 2 muajve të parë të sezonit turistik. Më 12 maj do të shënojë viktima e parë pasi një 55 vjeçar u mbyt në Sarand. Një muaj më pas, më 11 qershor, do të shënojë viktima e dytë e mbytur në det. Bëj fjalë për një të moshuar 86 vjeçare e cili u gjet rreth 1.5 milje larg bregut të Durrësit. Po atë ditë një tjetër i moshuar nga Kosova vdiq në plazhin e Durrësit, ndërsa 6 ditë më pas një pushues 70 vjeçar humbi jetën në Vlorë. 4 ditë më vonë, në 21 qershor, në qytetin e Vlorës, për shkak se një ataku kardiak, një pushues në Vlorë humbi jetën. Në 24 qershor ishte një tjetër ditë dramatike. Në Durrës u mbytën 2 persona, një 75 vjeçar dhe një 31 vjeçar nga Skrapari. Ndërsa në Lezhë, në plazhin Rana Hedhur, u mbyt një 18 vjeçar, trupi pajetit të cilit do të gjendej nga peshkatarët 3 ditë më pas. Një ditë pas zgjedhjeve të 30 qershor, një turist i ardhur nga Gjermania për të pushuar në Durrës u mbyt, ndërsa 7 ditë më vonë një turist tjetër nga Bosnja, po në Durrës, do të humbiste jetën në ujërat e Adriatikut. Në 9 korrik u shumënua viktima e fundit në bregdetin e Lezhës, ku një i moshuar mbytet përsëri gjatë kohës që ishte duke u larë. Shpesh shkaqet për humbjen e jetës të njerëzve në ujë ka qenë mungesa e rojeve të plazhit, përgjegjësia e pushtetit lokal dhe bizneseve ndaj të cilët qeveria ka paralajmëruar masa të ashpra. Shumica e viktimave kanë qenë të moshuar mbi 60 vjeç, ku shkak për humbjen e jetës së tyre shpesh janë bërë komplikacione shëndetësore. Megjithatë, gjatë kësaj periudhe janë shënuar edhe viktima të moshës së re, si ajo 18 vjeçarit në Lezhë dhe 31 vjeçarit në Durrës. Në degët e mësuesisë do të pranohen vetëm maturantët me mesatarin 7.5 e lartë dhe kjo është mesatarja minimale që kërkohet për të qenë pjesë e garës. Ndryshe nga sa po ndodh me programet e tjera universitare, në degët e mësuesisë mund të konkurrojnë vetëm maturantët dhe kandidatët e tjerë që kanë mesatare të shkollës së mesme nga nota 7.5 e më lartë. Kjo është mesatarja minimale që kërkohet për të qenë pjesë e garës për studimet e larta në këto degë, si në universitetet publike, ashtu dhe në ato private, që funksionojnë në vendin tonë. Në mbledhjen e pak ditëve më parë, Këshillimi i Ministrave ka rishikuar listën e degëve të mësuesisë, të cilat do të jenë në garë për pranimet e vitit të ri akademik 2019-2020. Po sipas vendimit të qeverisë, nota mesatare për pranimin në institucionet e arsimit të lartë do të përllogaritet si mesatare thjeshte 2 treguesve, që janë mesatarja aritmetike thjeshte notave përfundimtare vjetore, të lëndëve për të gjitha vitet e shkollimit në arsimin e mesëm, si dhe mesatarja aritmetike thjesht e notave të provimit të maturës shtetërore. Për të gjitha degët e tjera, përjashtuar ato të mjekësisë, qeveria ka vendosur se në garë për studimet universitare për gjatë vitit të ri akademik, kanë të drejtë të hyjnë vetëm maturantët dhe kandidatët e viteve të mëparshme, që kanë mesatarit të shkollës së mesme duke nisur nga nota 6.5 në vijim. Ndërsa në degët e mjekësisë mund të garojnë vetëm maturantët që kanë mesatarit të shkollës së mesme mbi notën 8. Kjo mesatare ndryshon në varësi të degës së përzgjedhur. Ndërkohë maturantët kanë nisur tashmë me procedurat e aplikimit për pranimet në institucionet e arsimit të lartë. Maturantët dhe kandidatët e tjerë përpara aplikimit për zgjedhjen e 10 preferencave në portalin e aplikimit universitar duhet të kryejnë pagesën e tarifës së aplikimit në vlerën 2.000 lekë në zyrat e postës shqiptare apo në bankat e nivelit të dytë nëpërmjet faturës për arkëtim
të cilën e shkarkojnë në portalin New Albania. Pagesa duhet kryhet deri në 25 korrik. Pas dorëzimit të mandatit të pagesës, sekretaritë e shkollave të mesme konfirmojnë pagesën e kryer brenda datës 26 korrik 2019 në portalin New Albania. Derisa në periudhën 31 korrik dhe 5 gush, maturantët dhe kandidatët e tjerë që duan të ndjekin studimet në institucionet e arsimit të lartë, përfshirë dhe kandidatët që kanë përfunduar arsimin e mesëm të lartë jashtë vendit, pas pagesës së tarifës së aplikimit, do të aplikojnë në portalin përkatës nëpërmjet formularit online të aplikimit, mbi bazën e notës mesatare, sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, si dhe kritereve të tjera të përcaktuara nga universitetet, duke zgjedhur deri në 10 programe studimi nga lista e programeve të studimit që ofron çdo institucion i arsimit të lartë publik apo privat në vend. Lista e fituesve të raundit të parë do të zbardhet në fund të muajit gusht, ndërsa fituesit do të regjistrohen në 7 faza 48 orëshe që do të zhvillohen ndërmjet datave 2 dhe 15 shtator, ku secili maturant duhet të paraqitet në sekretariatin përkatëse të fakultetit që preferohen për të bërë regjistrimin me dokumentet përkatëse. Çka do të thotë se vija e fituesve do të spostohet me përfshirjen e fituesve të rinj për çdo fazë 48 orëshe të mbylljes së regjistrimeve. Kështu çdo aplikant fitues duhet të paraqitet pranë institucionit të arsimit të lartë ku është shpallur fitues për të bërë regjistrimin si student brenda 48 orëve. Në të kundërt e humbet degën e studimeve që ka fituar. Në periudhën 31 korrik dhe 5 gusht, maturantët dhe kandidatët e tjerë që duan të ndjekin studimet në institucionet e arsimit të lartë, përfshirë edhe kandidatët që kanë përfunduar arsimin e mesëm të lartë jashtë vendit, pas pagesës së tarifës së aplikimit, do të aplikojnë në portalin përkatës nëpërmjet formularit online të aplikimit, mbi bazën e notës mesatare, sipas vendimit të Këshillit të Ministrave. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Sekretari i Mbrojtjes së Detyrit Mark Esper tha të premten se Shtetet e Bashkuara nuk kanë ndryshuar qendrimin lidhur me rolin e të Turqisë në program për avionët amerikan F-50, përsa ku Ankara do të ketë sistemin rus të mbrojtjes raketore. Ai tha se do të bisedon me homologun e tij turk më vonë gjatë ditës. Komentet e zotit Esper i bëri pas njoftimit se Turqia ka mbritur dërgesa e parë sistemit rus S-400. Zoti Esper i pati thënë ministrit turk të mbrojtjes Hulusi Akar në Bruksel 26 qershor se Turqia nuk mund të ketë si sistemi S-400 ashtu dhe avion të avancuar luftarak amerikan F-35. Gjeni që Turqia i ka marrë sistemin S-400, por pozicioni në lidhje me F-35 nuk ka ndryshuar. Do të flas me homologun turk mbi këtë çështje sot pasdite, tha zoti Esper në Pentagon. Të premte ministri turk e mbrojtjes tha se dërgesa e parë e sistemit mbrojtjes raketore ruse S-400 arrit në Turqi, vend antar i NATO-s, në një zhvillim që mund të përshkallëzojë tensionin me Shtetet e Bashkuara që ka përlemëruar sanksionet e Ankaras. Dërgimin e parë arriti në bazën ajrore Murdet afër Ankaras, thuhet njoftimi i ministrisë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tha pas takimit me presidentin amerikan Donald Trump gjatë punimeve të G20-s muajin e kaluar se Shtetet e Bashkuara nuk planifikojnë sanksionet e Ankaras për shkak të blerjes së sistemit S-400. Presidenti Trump tha se Turqia nuk ishte trajnuar në mënyrë të drejtë, por ai nuk përjashton sanksionet. Shtetet e Bashkuara thonë se sistemi S-400 nuk përputhet me rrjetin e mbrojtjes që përdor NATO dhe mund të vënë në rrezik avion luftarak F-35 kompanisë amerikane Lockheed Martin për prodhimin e cilësisë ka ndihmuar dhe Turqia ndërsa ka planifikuar dhe blerjen e tyre. Nëse sanksionet e mundshme amerikane, Turqia mund të përballet me përjashtim nga programi i blerjes avionëve F-35. Washingtoni ka ndërprer tashmë trajnime pilotëve turq në Shtetet e Bashkuara për avionë F-35. Presidenti i Venezuelës ka njoftuar se qeveria dhe opozita kanë arritur marrëveshje për të krijuar një tavolinë të përhershme të dialogut një ditë pas përfundimit bisedimit me Barbados për zgjedhjen e krizës politike në vend. Pas 3 ditë të dialogi intensiv me opozitën venezueliane, ne kemi arritur një marrëveshje që krijojmë një tavolinë të përhershme dialogu. Presidenti i Venezuelës theksoi se ka besim të plotë se qeveria dhe opozita do të arrijnë shumë shpejt një marrëveshje të shkëlqyer të paqes dhe bashkëjetesës. Maduro gjithashtu çmon vullnetin e qeverisë norvegjeze, e cila ishte ndërmjetësues në këto bisedime. Bisedimet e Barbadosit erdhën pas bisedimit në Oslo të Norvegjisë të mbajtur në muaj maj, por që nuk dhan rezultat. Trazira politike mes president Maduro dhe liderit të opozitës Juan Guaido kanë vazhduar në Venezuelë që nga 10 janari. Guaido vazhdoi presidenti i përkohshëm në 23 janar, duke cilësuar si mashtrim rizgjedhje Maduros në vit 2018, një veprim i cili u mbështet nga SBA dhe rreth 50 shtete të tjera. Më shumë se 20 vetë janë vrarë ose janë zhdukur për shkak të rrëshqitjes së dheut të përmbyllur në Nepal të premten. Shishat e dendur që nga e India kanë goditur 20 nga 70 rrethet e Nepalit në kodra si dhe në rafshinat jugore. Në deklaratë e Ministrisë së Brendshme thuhet se 15 vetë u vranë, ndërsa 6 të tjerë u zhdukën dhe rreth 13 u plagosën pasi shirat e pandërprer shkaktuan rrëshqitje të dheut dhe shkaktuan përmbyllje të shpejta në lumen me origjinë nga Himalajet. Në kryeqytetin Kamadu, 3 anëtar të një familje u vranë, kur muret e shtëpisë të tyre u shembën.
Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump hoqi dorë nga përpjekjet e tij për të shtuar një pyetje në formular regjistrim popullsisë në vitin 2020. Ai tha se ka vendosur të mbledhë informacion mbi njerëz që banojnë në Shtetin e Bashkuar nëpërmjet agjësive të ndryshme federale. Në fjalim të njëjtën, presidenti Trump fajson demokratë gjykatën që ai quan jo miqësore për krijimin e pengesave ndaj asaj që ai thotë se si pyetjen e legjitime. Kritikët thonë se kjo çështje do të pengonte shumë banorët për në shtetësi, qofshin ligjërisht apo jo në Shtetet e Bashkuara që marrin pjesë në regjistrimin dhe shtrëmbërimi i rezultateve mund të jetë që republikanë në shumë vende dhomë përfaqësuese dhe avantazhe të tjera. Të njëjtën Trump njofton një urdhër ekzekutiv për të gjithë departamentet e agjësisë federale që dorëzojnë tek departamenti i tregëtisë dhe në administracionin e tyre që jetojnë në SBA. Si rezultati i urdhrit ekzekutiv siguron që regjistrimi i vitit 2020 numëron saktësisht banorët apo pashtetësi dhe emigrantë jashtëligjshëm të Shtetit të Bashkuar, tha presidenti. Zoti Trump tha se informacionet e mbledhura në këtë mënyrë janë më të sakta dhe gjithëpërfshirëse se sa përgjigjja e një pyetje të vetme gjatë regjistrimit. Do të përdor bazat e mëdha të dhënave për të pasur numrin e plotë të saktë të banorëve pashtetësi, përfshirë të dhënat që mbahen nga Departamenti i Sigurisë Kombëtare dhe Administratës së Sigurimit Shoqëror. Kemi shumë një orinë agjësi tona, nuk do të lëm gur pa lëvizur, tha Trump. Duke lënë pas zhvillimet nga rajoni dhe bota, vjem sërish me informacione në vend dhe përqendrohemi tek fusha e sportit. Luftëtari vijon të jetë larg çdo prishmërie, mungesa e trajnerit të ri dhe largimi i formacionit të tërë për sportdashësit do Gjirokastrit, luftëtari po shkon drejt degradimit. Luftëtari vjen të jetë larg pritshmërive në drejtimin e president Grigor Tavo, situata e kësaj skuadre ka arritur një pikë sikur më parë. Një ekip që pretendon të konkurrojë si barabartë me të gjithë, por aktualiteti që po kalon bie ndesh me pretendimet e numrit 1 të bluezimit pak ditë para fundit të sezonit 2018-2019. Mungesa e trajnerit të ri dhe largimi i informacionit të tërë për opinionin sportdashës të qytetit të Gurt është më shumë për ata që më herët kanë lënë gjurmë në futbollin Gjirokastrit. Janë këmbana alarmi. Thodori Kalluci, ish trajner sezonin të largët 1993-1994, ka komentuar situatën duke treguar se çfarë nuk shkonte luftëtarit, i cili mungon kapiteni, i mungon anija pa busull orientues në det të trazuar nga intensiteti i lartë i dallgëve. Këtij ekipi mungon shtylla kurizore, janë prishur balancat, teksa s'ka asnjë emër të konfirmuar në të trija repartet e lojës. Një portier me përvojë, po ashtu lojtar kalibri në mbrojtje, me sfushë dhe sulm, duhen detyrimisht të jenë pjesë e skuadrës së re. Të gjithë në pritje të fillimit të përgatitjeve të 15 Korriku, kur akoma s'dihet emri trajnerit të ri, atëherë të gjithë kanë të drejtën e Zotit për të qenë dyshues për një luftëtar pretendet sezonin e ri. Mbetet i befasuar nga plogështia dhe indiferentizmi i drejtuesve për momentin. Personalisht shpresoj dhe besoj se dhënia e shpresës dhe së fundit, çdo ditë që kalon për luftarin e shpartalluar do të ketë impakt negativ. Presidenti Grigor Tavo dhe bashkëpunëtorët e tij s'kan kohë për të humbur, përfundon mjeshtri sportit Theodori Kalluci. Luftëtari i sezonit të ri versus lëvizjeve në dalje nuk është bërë ende e gjallë për afrimet, me informacion të larguar dhe vetëm një të afruar, Ganezin Michael Olatain. Me të drejtë në çdo ambient sportiv dëgohet pyetja ku po shkon në luftëtar. Askush nuk bëhet i gjallë, veç reagimet e lojtarëve në zë. S'kemi ç'të bëjmë, do të presim dhe pak. Malin Dymera është nga lojtarët e bluezimit në kontratë me luftëtarin i cili shkurtimisht është shprehur: "Respektoj të gjitha rregullat e lojës, si të gjithë të tjerë, dhe unë duhet të pres javën e re për të mësuar se çfarë do të bëhet." Vjem këto momente me parashikimin e motit, grafika na prezanton parashikimin e motit për ditët në vijim. Channel 7 Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër online, mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypje i ditës, foto, lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online, ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirëpafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.com.